Mazhuranca bëri gabimin e radhës kur kaloi në Komisionin e Ligjeve Ndryshimet Kushtetuese pa dakordsinë e opozitës jashtë parlamentare. Kështu shprehet në një intervistë për Report TV, eksperti për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, i cili zbulon se Këshilli Politik nuk do të rimblidhet pa u bërë ligj marrëveshja 5 qershorit. Ne çka neve kemi diskutuar dje në Tryez dhe kemi rënë dakord dhe i kemi kërkuar me forcë kryeministit është të përcaktojë datën në cilën dakordësia e 5 qershorit do të kalojë në parlament dhe do të përkthehet në ligj. Vetëm pas dhënies provë të mbajtjes fjalës dhe të përkthimit të një marrëveshje në letër në një amendament ligjor, pra një ligj nga Kuvendi i Shqipërisë, atëhere palët do të mund të takohen për të zbërthyer më tej pikat e tjera të lëna pezull që janë brenda mandatit të Këshillit Politik, siç parashikohet në paragrafin 11 dhe 12 të marrëveshjes. Miratimi në kuvend i 5 qershorit do t'i jap garanci opozitës jashtë parlamentare se nuk do të hiqen koalicionet parazgjedhore, të cilat sipas Kasos fshihen pas kërkesave të listave të hapura. Këto ndryshime kushtetuese kanë thjesht dhe vetëm një qëllim të pastër elektoral, atë të zhdukjes koalicioneve parazgjedhore nga subjekti i cili në zgjedhjet e ardhshme do të garojë i vetëm, pra duke menduar që kështu siguron një avantazh të pastër elektoral dhe nuk ka asnjë lidhje me çështjen e hapjes së listave, pasi në formatin e propozuar nga majoranca të këtyre ndryshimeve, listat në pjesën fituese të tyre, pra le të themi në pjesën që do të zgjidhen deputet, vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura. Një përgjigje eksperti për reformën zgjedhore në Partinë Demokratike ka edhe për deputetin Myslim Murizi, i cili akuzoi Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste se kanë vijuar diskutimet në Këshillin Politik edhe pas përfundimit të mbledhjes. Gjithçka ka qenë publike, gjithçka ka qenë e hapur dhe kemi hyrë, kemi dalë nga e njëta hyrje ku edhe prezenca mediatike ka qenë masive, kështu që nuk shoh që të ketë vend për propaskena ose për teori të tilla konspirative. Kërkesës së përfaqësuese së opozitës së re në Këshillin Politik, Rudina Ajdarit, që kryedemokrati Lulzim Basha duhet të shkojë vetë në Tryez dhe jo të dërgojë Gazmend Bardhin, që nuk përfaqëson asnjë votë të elektoratit, Ivi Kaso i përgjigjet. Me shumë dëshamirësi, i them atij që e ka artikuluar këtë tezë të rifreskohet edhe të ndjek me vëmendje eventet.